Hello, hello miq, përsëri jemi në këtë faqen e dashur edhe i kena 636 pik. Miq të dashur, linkin e qësaj faqesh, e faqesh e gjeni poshtë në description. Kështu që s'po folëm shumë, po shkojmë menjëherë pe hapëm një case AWP, jo një po 5 pe hapëm qështu me start për 146 pik edhe me start një gold ka me na qëllu me nova amo jo. Jena në minus. Faleminderit shumë. Shkojna case battle. Kena mja bo create battle. Edhe tash kena me gjetë qat case. Veç një sekund. Të ule, ule. E qa, qaja. Sa i hopëm porzit? 5 copa. 4, 3, edhe crazy mode, edhe private. Bam, qështu. Qështu sobera. Shkojmë tash, shkojmë. Veç chill. Chill, chill. Ka dal dale, bravo, mos të më jep mu hiç kurgjo, jo që të mu desht me ma dhon, bruda, që të u desht me ma dhon. Mos të më jep kurgjo, please, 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 please. Oh, bravo, që ti na 200, ky 14, qaj i treti është i rrezikshëm për momentin. Ati duhet mi drop diçka, bruda. Një, bravo, bravo, zemra babës. Zemra babës, ajde edhe këti në fund diçka, bravo. Qashtu, qashtu, që ti treti dropi diçka shtrejt, please! Shuduper! Shuduper jash! Shuduper! Kqyrëm shi façer që kom fitu daj! Shi façer që kom fitu daj! Kqyrëm daj, kqyrëm! Tash shkojmë qëtu, edhe ja bojna nife, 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 qështu, qështu, qështu. Edhe tash kena me lon për me fitu, pa crazy mode, se tash ko me fitu. Tash ko me fitu. Hajde, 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 jepëm diçka të mirë. Mos të më jep sene të folta. Kuku. Jepëm diçka të mirë, please. U desht me ndru prap. Ama e ky i treti kish fitu. Please, please, që ti treti dropi diçka të shtrejt. Please! Aha, dhe të katërti duhet. Jau, e kryme kjo. Prit, sa bën? I dyti ka fitu! Mo! Djem. Fort jom t'i besu vetës, bro. Fort jom t'i besu vetës që kom ja qëllu tash, se e treta e vërteta, kqyrni tash. Kqyrni, s'kom nevoj hiç me fol. Bon. Për që hala s'u kry. Please, edhe diçka të shtrejt. Please, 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 mo navaja! Comeback is real. Comeback is real, comeback is real, is real, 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 real. A tash djem që kom me fitu bro. Që double bruda. Duble, duble. Duble miq. Duble. Crazy mode. Jom të fillit, bro, jom të fillit. Jom të fillit. Tash nuk kom drop kurgjo, bro. Veç esenca është hiç sen mos me më drop. Oh. Ama këtynve navaja. Po prit, navajat më të shtrejta, bro. Please, do prit diçka të shtrejt. 1000 euro, është. A 800 koka. Mo! Pse je të më dhonë butterfly, bro? Se tynve dyve si jep kurgjo tash. Më ka kall, bro, da. Më ka kall, bro. Qëni tash. E treta e vërteta. Kur të më jep gold. Qajo bre! Qajo! Bravo! Bravo! Sell edhe që të mujna me lu. Pse ja bona sell kejtve? Sa kom bo? Pse si kom lan? Pse ja bona sell kejtve? Uuuu! U knoq që ky i treti bro, u knoq ky i treti brud. U knoq i treti bruda. U knoq i treti brud. Ka, ej. Të më kish ndodh mu që kjo, tri golda daj. Jep ju këtynve trive tash tri golda, hajde. Bravo, ishallah diçka shtrejt. Hajde diçka shtrejt se e jamja është. Hajde diçka shtrejt se e jamja. Bravo. Bravo, bravo. Shuj, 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 shuj. Tash qëto mujna mi lon anash, bro. Qëto mujna mi lon anash. Pa, ej, kom gabu, doj. Kom gabu, porzit. Seriozisht kom gabu, bruda. Mo, bre. Ajde, all in ja bëjna qështu. Pu, për pak s'po m'del m'ja bo all in. E qëto nëse e qësëm? Tash all in bën. Veç pak qështu, qështu, private. E kom, e kom një ndjenjë që ka me m'dhon tash. E kom një ndjenjë që ka me m'dhon. Create, prit se tu dridh jom josh. Sa case-in mëri kom shti une? A s'kom shti as si tjetëra? Prit, kush ka fitu për momentin? Për momentin unë kom fitu. Hajde, veç vazhdojna qështu. Hajde, veç green jepëm. Veç green. Mo, bre, daj. I treti është tu fitu tash. Mo, jepëm një gold. Hajde një gold. Mo, mëra ti tretit. I treti pas ka me fitu josh. Qërë tash 1000 euro s'kini jep. Që? 1400! A va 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 ja mushi, ja mushi brut. Hajde për një gold, hajde një gold, hajde një gold, po le ma atë free handin nal, pse s'po ma le free handin? Hajde, hajde një gold. A, s'ka, u kry. A, bravo, ta shëtina, bravo. Veç e knaqëm këtë tretin, nejse edhe ky është 7000! 7000! 7000 bruda, 7000! Are you serious? Are you serious? Po edhe crazy mode ja kisha bo prap s'më kish dal. Që 1300, ky 1000, që ky Pedro i kish fitu bruda. GG's bro, i kena 11 euro tash. Parzit keq që i shita bruda, se të kisha pas, a din, veç i kisha lënë që tu anash, edhe unë di që kisha bo ma vonë me ta. Ama jo, unë i kom shti brud, i kom shit me një rani, që aty kom gabu. Kur e preka sell, mo qaq u kry bruda, a din. Në moment që e kom bo sell, e mura vesh që, okej, fertik babo, fertik, u kry. Pa, ej. 7K bruda, 7K i kanë zënë. Tu. Shnosh djem, okej, okay, së mbira, faleminderit shumë që keni pa qëtë video, mos harroni me bo like, share, subscribe, follow Instagram, ademi këni, ju dua shumë, shifemi në për video tjera edhe, bye bye!